4 të plagosur është bilanci një aksidenti rrugor të regjistruar pas ditën e sotme në aksin rrugor Lezhë-Laç, ku mësohet se 3 automjete u përfshin në një aksident. Në afërsi të kthesës së patokut, një makinë tip Benz me targa LA8264A, që drejtohej nga Det Brozi, si pasojë shpejtësisë ka përplasur nga pas një automjet tip Volkswagen me targa AA303CN, që drejtohej nga Kastriot Çoba. Për pasoj kanë mbetur të plagosur Gjet Brozi, 50 vjeç, Marie Brozi, 53 vjeç dhe Ferie Kalthi, që ndodheshin në makinën tip Volkswagen, teksa si pasoj gjendjes së rëndë janë nisur drejt Spitalit të Traumës në Tiranë. Ndërkohë plagosur kanë mbetur edhe Drita Çoba, 47 vjeç, që ndodhej në automjetin tip Benz. Kjo e fundit është dërguar në Spitalin e Laçit, ku ndodhet nën kujdesin intensiv të mjekëve. Aksidenti ndodhur ka shkaktuar bllokim të rrugës për disa minuta, për shkak se mjetet aksidentuara kanë qenë në mes të rrugës. Është dashur ndërhyrja e policisë për të normalizuar qarkullimin e mjeteve, ku pas një ore gjithçka është rikthyer normalitetit. Policia rrugore ende nuk ka bërë të ditur shkaqet e aksidentit, por nga hetimet e para dyshohet se shpejtësia e dy mjeteve është bërë shkak për aksidentin.